Qyteti Kievit në Dakotën e Veriut është i rrethuar me fusha dhe ferma. Dikur ishte një qytet i begat, por sot në të jetojmë vetëm 7 banorë. Rrëth 50 vjetë më parë, këtu jeton të gjyshja e Davin Henriksson, dhe aji i kalon të pushimet verore në Kiev. Ishte një komuniteti vogël, të gjithë e njihnin dhe ndihmonin njëri tjetrin, një atmosferë ndryshe me njerëz që nuk flisnin anglisht dhe të tjerët që përpiqeshin të kuptonin ata. Kiev mori emrin e kryeqytetit Ukrainas nga kishin ardhur shumica e kolonove të parë. Besohet se qytetin e kanë themeluar Anton dhe Kristina Bokovi, çifti së bashku me disa dhjetra Ukrainas të tjerë, kishin ardhur për t'ju larguar për ndjekjes fetare. Dhe Dakota e Veriut ishte e kënaqur që u dha tokë atyre që ishin gati të vendoseshin këtu. Banorja Audrey Voloshenko ka jetuar këtu tërë jetën. Ajo di shumë pak për prejardhjen e saj. Nëna ime është gjermane dhe baba im rus ose ukrainas, nuk e di saktësisht. Rreth 50 vjet më parë në Kiev jetonin më shumë se 300 njerëz. Sot jetojnë vetëm 7 vendas. Annie dhe Richard Helme e konsiderojnë veten gjerman, megjithse gjyshi i Richardit erdhi këtu nga ish perandoria ruse. Baba im erdhi nga Gjermania, ai është një helme nga Gjermania. Baba i tij hipi në një anije për në Odesa të Rusisë dhe erdhi këtu më 1902. Dhe më pas ndërtoi shtëpi në vitin 1905, ai gjeti ca tokë këtu. Vendasit e mbajnë mend kohën kur shumica e banorëve të Kievit ishin fermer. Kishte një numër të vogël kishash dhe dy shkolla. Qyteti u rrit fal afërsisë me një hekurudh. Këtu vinte treni dhe kjo është arsyeja pse ata e quanin qytet rezervuar. Kishte një rezervuar të madh uji dhe lokomotiva e vjetër me avull ndalonte për të furnizuar me ujë. Por lokomotivat u zëvendësuan me trena modern dhe ndalesa në Kiev nuk ishte më e nevojshme. Në fillim u mbyll njëra prej shkollave, ku fëmijët mësonin rusisht dhe gjermanisht mes lëndëve tjera. Që kur shkolla u mbyll në vitin 1959, numri i banorëve filloi të paksohej. Të rinj të shpërngulën në qytete më të mëdha dhe një nga një të gjitha bizneset u mbyllën ose u zhvendosën. Sot është vetëm një kishë që qëndron e hapur. Vendasve më së shumti u mungon dyqani ushqimor, sepse dyqani më i afërt tani është 80 km larg. Sot Kiev i shpesh quhet një qytet fantazm, por vendasit nuk mendojnë kështu. Arsyeja pse ata e quajnë atë qytet fantazm është sepse nuk ka restorant, nuk ka pikë karburanti, klube, nuk ka vende biznesi. Por ka ende njerëz që jetojnë në qytet. Kievi u themelua më shumë se 100 vjet më parë, por sot vetëm kisha që hap dyert e saj një herë në javë u kujton banorëve kohën kur ky ishte një qytet plot gjallërie.